Allah, unë kom lind me lahut, edhe vdes me lahut. Baba ka lind, gjyshi ka lind, edhe gjyshi babës tem ka lind me lahut. Në ton e kem si tradit lahutën. Do thonë odat edhe trepat e rrugovës e malësis, përgjithsi, janë kënë pasun me lahuta, me kavaj, me spoj, me kongë kreshnike, me kongë malësis, trevave, malësis, po edhe kongë, kanë morë edhe kongë dashnije e qepeve veta. Po më shumë i keni trimash? Po, kem pas edhe kongë trimave, shumë kem. Ato i kem si ganilak i kem. Po këtë lahutën, kush e ka bërë? Kush e ka punu? Qëtë lahut e ko punua une me duart e mija. Vetë. E kom edhe tjetër, si ma ka lanë baba, po këto kom punua vetë, për qefë. Sa e vështirë është që të bësh një lahut? Po, nuk është letë, po as vështirë nuk ka. Nuk ka është vështirë. A ke fëmi? Po. A din ata të bëjnë lahut? Po, din, njëri ma pak, e kom nipin që është shumë ma interesuar se dhe smija e mi. Djalin e djalit. Artit kënduarit, interpretuarit, të luajturit, të bërit pjesë e lahutës, është shpallur zyrtarisht në listën e trashëgimisë kulturore jo materiale në UNESCO. Në krahinat veriore shqiptare, trashëguar brez pas brezi, lahuta ka mbajtur gjallë eposin e kreshnikëve, baladat, vlerat e trimërisë, nderit dhe besës. Kjo trashëgimi bashkon hapësirën kulturore nga Malësia e Madhe deri në Rrugov, Drenic, Splav dhe Guci. Lahuta e Malësisë ka 2 vargje që përbëjnë një roman. Bukën strajtës e shpise njurin, 2 shrek tokën jashtë e gurin, shqiptari. Çfarë drami, çfarë jeti e rënd, tragjike. 2 vargje që thonë shumë. Sarrohen ato, do me thonë. I kom shqiptuar me 100 herë një jetë, edhe si fëmijë. Dosja e dorëzuar në UNESCO në mars të vitit 2024 konfirmoi se Shqipëria do të angazhohet për të ruajtur dhe promovuar këtë pasuri të rrallë, duke vijuar bashkëpunimin me Kosovën për forcimin e trashëgimisë sonë të përbashkët, por nga sot pjesë e trashëgimisë botërore në listën që kërkon mbrojtje urgjente, po njëkohësisht edhe zhvillim të saj në UNESCO. Si so koza, po i di mua kare.